dhe cila ka qenë pikërisht në Izrael gjatë sulmit të Iranit gjatë fundjavës. Zonja Durrët, përshëndes. Përshëndetje. Faleminderit për vëmendjen e treguar. Faleminderit ju për disponibilitetin. Sapo jeni kthyer nga Izraeli, ju lutem më bëni një përmbledhje çfarë ka ndodhur, çfarë përjetuat atje gjatë sulmit të Iranit. Atëherë, ajo që ndodhi në realitet është që unë isëm në fakt për një prezentim shumë të bukur të Shqipërisë, edhe dita parë e tillë ishte në prezencë të 80 operatorëve më të rëndësishëm, por edhe medjave më të rëndësishme izraelite, prej të cilëve prekosh kishim pasur kërkesat vazhdushme, që të mund të prezentonim paketat apo dhe me Shqipërinë turistike sa më parë dhe sa më afer, pra me ta, për të pasur një komunikim direkt. Dhe dita e parë ishte si pas programit se dhe organizimit të mirë për nga ambasadori aty, zonja Merikumbe. Bas ti takimin ndodhi ajo që ne në fakt nuk e prisim një lajmërimi me një ershëm, na u komunikua që në 48 orët që do të pasonin, do të kishte një sulm të mundshëm nga iranianët, ndërkohë që nuk e dinim se si ata do të vepronin, do të ishin nga do të vinin, si do të menaxhojë gjitha kjo situatë. Në fakt ishim pak orë të tensionuara, megjithse në vend në Tel Aviv kjo mënyrë e pritjes ose e lajmërimeve të tilla ishte në një farë mënyrë, ishte një situatë normale për ta, sepse janë të përgatitur për të tilla raste dhe ngjarje, dhe në fakt ashtu dukej sikur gjithçka po shkonte në normalitet. Gjithsesi ne ishim të gjithë në gatishmëri, deri diku me valixhet paketuara me rroba gati për të qenë të aksesueshëm në vend mbrojtjet më të para që mund të kishim më të afër ta bra. Qartë, ashtu si që ndodhë në fakt edhe gjatë muajve të fundit në Izrael, ka sirena alarmi gjatë kohës së sulmit, apo jo, dhe gjithë kanë mundësi që të futen në dhomën e fortifikuar. Ndodhë edhe kjo me ju? Patëm disa lajmërime që do të ndodhë se kjo nga momentin moment, pase për fat gjithë shka u sistemua në kohë, sepse komunikimet e tjera që në erdhën ishin si nga zyra qëndrore ku ministri nga ministria jashme, por dhe nga ambasada në raportuan që të gjitha zhvillimet apo të gjitha sulmet kishin ndodhur në zonat e tjera shumë larkë Tel Avivit. Por, pavarësisht kësaj, për arsye sepse të gjitha goditjet dhe antigoditjet mbrojtjet pra ndodhni në ajër, një pjesë e mirë e shpërbërjes së këtyre municioneve mund edhe që të vinin në territorin e Tel Avivit, ndaj për të mos patur njerëz jashtë në hapësira të pa mbrojtura, ata do të mund të jepnin sinjalin që njerëzit gjithsesi të ishin të sigurt në vendet e mbrojtjes. Pra, doma dhe kushtet e aty vendit ku rinim ne, ku ishim akomoduar, na jepnin këtë siguri që në dy hapa dhe brenda një minute ne të mund të hynim direkt në korridore, të cilat ishin që në këtë moment parë pra ishin të siguruara dhe të fortifikuara për të mos pësuar goditjen nga. Bama, zonja Durrët, ju i patë raketat në ajër, shkatërimin e tyre, tym edhe gjendjen e luftës, apo nuk e përjetua duke qënë se gjithçka ishte organizuar që të ktheheshit në adhe